Lusë Allahun Gjellë Gjellalu që ti bëje kabul ibadetet tona, namazet tona. Ashtu, sikur se që e lajmëruam edhe ditën e gjuma në hytbe, sonte kemi misafir. Kush janë misafirët? Atë vepër apo atë punë dhe ne e tregoja, apo dhe ne i prezentoje moderatori i këti takimi apo këti të ubimi, Bekim Efendiju rna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa 'alal zalimin. Was salatu was salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet dhe lavdrimet janë për Allahun xhaleshanuhu, ndërsa salavatet dhe selamet janë mbi të dërguarin ton Muhammad Mustafan sallallahu alaihi wasallam. I nderuari imam i xhamis, i nderuari mezin, ndëruari ish imam i xhamis së Drenovecit dhe ju shumë të respektuar xhamat, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, paqja, mëshira dhe shpëtimi i Allahut qof mbi të gjithë ne. Në vazhdim e ligjëratave të organizuara nga imamet e qytetit dhe rrethinës së Tetovës, nën ombrellën e muftinisë së Tetovës, rada ishte që sonte të jemi këtu misafir në xhamin tuaj. Fillimisht shfrytëzoj rastin që në emër tim dhe në emër të grupit koordinues që këtë vit miren me organizimin e këtyre ligjëratave, ku pjesë e këtij grupi është edhe imami i xhamisë tuaj, Muhammed Efendiu, shfrytëzoj rastin që t'ua bëjmë për hajër renovimin e xhamisë, duke lutë Allahun xhaleshanu që të gjithë ata që kanë kontribuar këtë drejtim, ti shpërblej me shpërblimet më të mira që gjenden tek madhria e tij. Pjesë e programit të sonshëm kemi nderin që të jetë Hoxha jon i nderuar, imam në xhamin e Epër, imam dhe mualim në xhamin e Epër me në fshatin Reçicë e Madhe, Emin Efendi Mahmudi, dhe si shoqërues së tij sonte kemi muezinin e xhamisë Eski, Kadri Efendi Ahmedin. Fillimisht e lusim Kadriun që të na lexojë një pjesë nga Kurani famullart. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا رَبَّنَا وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ رَحْمَةً وَعِلْمًا فَاغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنة عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته فذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وتور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. صدق الله العظيم. الفاتحة. Falënderim, Kadri Efendium, për këtë recitim të bukur. Ne pa humbur fjalë, e kohë fjalën japëm ligjëruesit tonë të urnave. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Falënderimet, lavdërimet i takojnë Allahit Gjelle Gjelaluhu. Selamet, për shëndetjet, salavatet tona i adërgojmë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që ndjekën në rrugën e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem deri në ditën e gjykimit. Të ndershëm gjemat, në rast të parë une falenderoj miftinin tonë për këto organizime të shkëlqira. Këto i janë pa tjetër edhe s'ka dyshim që e afrojnë muslimanin me vllahun e vetë musliman, edhe e lusim Allahin Gjeleshanuhu që t'jen të dobishme. E falenderojmë
edhe këtë ekip që miret me organizimin, më thënë derdhen djers për këtë organizim, Allah e Gjellëshanuhu, si thash, miftinin e të tovës në krije, edhe pastaj ekipin që meret me këtë pun, mundohet, sakrifikon, këshillin e xhamive, posaçërisht sot, më thënë, sonte këshillin e kësaj xhamie që është mundu të hapet dyert të kësaj xhamie bashkë me imamin, Allah Gjellëshanuhu kërit këto që janë shkaktar për këto tubime, Allah Gjellëshanuhu t'i shpërbleje me në dunja edhe në ahiret me Gjennetul Firdaus, inshallah. Pa tjetër që këto feja, dhe më thënë, Allah Gjellëshanuhu, kur e ka zbrit fejen, edhe feja e pranume të Allah Gjellëshanuhu është një. Nëse shofim dikundi dhe ne hasim në për libra, në gjuhë të ndryshme, fejet qjelore, në më thënë, në atë termin shumës, kjo është një gabim, më thënë, para prak, feje qjelore, feje hynore, të Allahu Gjellëshanuhu, është vetëm feje islame me krijimin e njerit të parë. Ska feje tjetër, të gjitha tjera të bjen poshtë, kur bëhet fjalë për feje hynore. Inë në dine, indë Allahi l'Islam. Feje, më thënë, fe e pranuar të Allahu Gjellëshanuhu, përveç islamit nuk ekziston fe tjetër. Që ka zbrit, më thënë, pre Allahu Gjellëshanuhu, pej krijimit të parë, nuk ka fe tjetër. Wa men jeb tëghi, gajre l'islami dinen, fe len juqbele minhu. Ai që kërkon fe tjetër përveç islamit, që është paq dhe dorëzim, ndaj Allahu Gjellëshanuhu nuk ka t'i pranohat. Prandaj, Allah i Gjellëshanuhu e ka bën që të vazhdoje, dhe më thënë, këto mejlise që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cilëson se janë mejlise që i rrethojnë edhe disa grupe, dhe më thënë, disa krijesa që për ne këto në dunja nuk janë, më thënë, nuk shifen, janë meleket që i rrethojnë këto mejlise. E ka bëhë kështu që pi rahmetit mëshirës vetë që ne shumë dirë të ketë që të fitoje njerën në këtë dunja. Prandaj une në atë aspektin, në këndë vështrimin, ku thot ajeti Kur'anor, fe dhekir fe in në dhikra ten fa ul mu'minin, me këtë bindje, nisem dhe thamë që këto pa tjetër janë të dobishme këto mejlise, edhe pse her pas herë i ndëgjoni juve. Ne si hoxhëllar, une e pranoj edhe deklaroj edhe e konfirmoj se ka disa gjana që vet i tregojmë kur i ndëgjojmë prej dikuj tjetër, na vinë si taze, edhe ne kemi dobi prej asaj. Për ato Allah Gjellëshanuhu e urnon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke i thënë fe dhekir fe inne dhikra tenfaul mu'minin. Këto janë përkujtime. Për ata ditët e sotme, periudha që jetojmë është shumë kritike. Jo që s'ka kanë kritike, dhe më thënë, me krijimin e parë, me krijimin e njeriu të parë, është sprov, jeta është sprov, po sidomos në ditët e sotme janë, më thënë, që ta devijojë njërin, mjetet, kushtet, edhe të gjitha rrethonat janë që për ta deviju, prandaj, ki ajet që përmenda pak para, ku thot Allah e Gjellëshanuhu, fe dhekir, fe inne dhikra tenfa ul mu'minin, pa tjetët të jetë i dobishëm në ditët e sotme. Unë e zgjedha një temë, jo, dhe më thënë, posaçërisht, dhe më thënë, ose e kufizume, tjetë me një ashtu, po mendova që duhet tjetë më e dobish me një përkujtim
Për çfarë, në çfarë aspekti? Qëllimi i krijimit. Qëllimi i krijimit. Si thash, kushtet edhe gjanat që na rrethojnë, gjanat që përjetojmë sot, janë më tepër se sa çdo herë më përpara që e më thënë e haroj njerin se pse ka ardhë në këtë botë. Ajeti i Kur'anit thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dy grupe të krijesave nuk i kam kriju, por asnjë gjë tjetër të më njohën mua edhe të më adhurojnë mua, të më njohën edhe të më adhurojnë. Kjo në shumë raste nga një herë edhe nga ne që më thënë elaborojmë këtë çështje, këtë më thënë fush, ose fjala fusha më thënë fe, na vinë e çuditshme vetëm për adhurim, për kur gjë tjetër? As kemi punë tjera vetëm adhurim? Po kjo e ka ne Kur'anin, ne duhet ti falemi natë e ditë, ta falenderojmë Allahun xhelaluhu natë e ditë, pse begatia më e madhe është që ta dëgjosh rrugën e vërtet, që nëse ki islami, feja e vërtet, feja e vërtet është begatia më e madhe. Pse? Se pa feja të vërtet njëri e humbën, më thënë humbën çdo gjë, e humbën edhe këtë jetë edhe jetën tjetër. Me krijimin e njeriu të parë, Allah xhelleshan hu i a dha direktivat se si duhet të hecen jetë, si duhet të gjejë, më thënë, rrugën e drejtë. Mësime, dhe më thënë, me krijimin e parë, Allah xhelleshan hu neve në dha mësime. Këto dy mësime janë me krijimin e Ademit a.s. Kur e krijoj Ademin a.s. juve e dini, e kini ndëgju, se i urdhnoj melekët edhe çfar edhe xhinët që ishin të krijuar për para, po njëri prej atyre ishte edhe shejtani, iblisi. Kana min al-jinni fa fasqa an amri rabbih. Allahu xhalla shanu thot, shejtani, iblisi, ai krijesori, ishte nga xhinsi, nga lloji i xhinëve, edhe nuk e ndëgjoi Allahu xhalla shanu në urdhnin e tij dhe Allah xhilleshanu e përzoni për rahmetit. Këtu nxjerrim, domethënë, në hapin e parë kur bëhet fjalë për qëllimin e krijimit, nxjerrim, domethënë, direktivat na i dha çish në fillim Allah xhilleshanu. Si duhet të ecim? Si duhet ta gjejmë rrugën e drejtë? A ka ndonjë gjë të përsosur, perfekt që thuhet, edhe absolut përveç Allah xhilleshanu? Ska. As një krijes tjetër nuk ka të jetë e kompletuar, pa të meta, perfekt, që e përdorin shumë gjuhë, edhe ne e kemi marrë këtë gjuhën perfekt. Ditët e fundit më ra një shkrim në dorë, edhe një prej filozofëve, ndoshta, më thënë, jo të hershëm, në Kanti, ishte Kanti, edhe nuk e di si e ka atë emnin tjetër mbi emnin, nuk s'm kujtohet tash, vetëm se Kanti pas ka gjet, do të thon, krijuesin, fen e vërtet, vetëm për fjalës perfekt. Do të thon perfekt është një term që nuk ka të meta. Kret gjonat janë, do të thon, komplet. Nëse ekziston fjala, duhet të jetë, domethënë, edhe dikush që domethënë të jetë perfekt. A ka ndonjë krijesë që është perfekt? Merri nga njerëzit, merri nga melekët, merri nga melekët, i thonë: "Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima?" Megjithëse Allahu xhallashanuhu kur ju tregoi melekëve që do krijojë njerëzit, do krijojë një krijesë me këto cilësi që do jetë, do thënë, qalu e te gjalu fiha men jufsidu fiha u e jesfi kut dima, ju, o zoti, a do krijojsh krijesa që në to këta do bëjnë qëregullime, do bëjnë fesat, do bëjnë,
Kale inni alemu ma la ta'lemun. Unë di ato që s'dini. Pra, edhe ato nuk ishin perfekt. Pra, ki filozofi, mos e zgjati me këta tepër, në më thane ka gjithë Allahin Gjellëshanuhu, besimin e vërtet, se nëse ekziston fjala perfekt, duhet të ekzistoje edhe, në më thane, ajo ekzistenca e kësaj fjale, në më thane ti, kush është, nuk ka gjithë askon tjetër, vetëm ai që ka kriju, kretë këto, më thane, në një formë më të përsosur, për ne, në më thonë, e relativisht e thamë këta, këtë gjithësi të përsosur që s'mund të bëja ta, e ka gjithë, në më thonë, besimin e vërtet. Ki filozofi që e përmendëm. Pra, Allah i Gjellëshanuhu i a dha direktivat e para njeriut, në më thonë, Ademit a.s. edhe ato që do e pasojnë ato, pasarësive të atinë, një për atinë, një periuda jonë është, kullukum min Adem, o Ademu min Turab, krejt ju o njërës, ku do që gjindeni, jeni zana filën e kini të Ademi, Ademi është prej balte. A është e fjala që mos ketë gabime, Allah Gjellëshanu hu bile në disa hadithe që përmendet, nuk pranon në një krijes tjetër pa gabime. Nuk pranon tjetë perfekt, vetëm i vetëm është, rival nuk pranon, s'ka rival. Po i ja tregoj se si duhet të gjeje rrugën e vërtet. Shejtani e boni gabimin, edhe qëfar boni mbas gabimit, nuk u penduhu. Edhe e vazhdoj atë inatin e vetë, e vazhdoj kokëforsin e vetë, edhe qëfar bonjaj, a ju përzon, për e rahmetit Allah Gjellëshanuhu. Vetëm se Allah Gjellëshanuhu, a i dashti me dëshiren e vetë, po është mësim edhe për ne, edhe për bita Ademit është mësim. Si kurse është mësim edhe baba johën, Ademi a.s. a i boni gabimin, edhe a i boni gabim. Po qëfar boni, a ju pëndutë Allah Gjellëshanuhu, kërkoj falje për Allah Gjellëshanuhu, edhe e fitoj, më thënë, e fitoj shpëtimin. Pra, ne këto duhet të nëzire mësime. Si thash, prej zanafilës të krijimit të lojit njerëzor, Allah Gjellëshanuhu në dha mësime me krijimin edhe me hapat e parësa. Qëfar duhet bëjmë atërë? A ka njerë, më thënë, pagabime? S'ka njerë pagabime. Po qëfar duhet bëjmë? Nëse bëjmë gabime, duhet t'i kthehemi, më thanë Allahu Gjellëshanuhu, me taube, me istighfar, me kërkim falje, edhe Allahu Gjellëshanuhu ne ka garantu, më thanë, me ato kushtet që i ka, që nuk i kemi temë sot, në ta, e falën Allahu Gjellëshanuhu. Do me thanë, ne e kemi shembul Ademin edhe Shejtanin si ta gjejmë rrugën e vërtet. Atëherë, pse na ka kriju Allah Gjellëshanuhu? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Me këto gjanat, më thënë, periudës tonë që ne jemi sprovu sot, ato janë komode, janë kushte, janë atë, po është edhe një sprov. Një dijetar ka thënë që pasarësit tonë, prej pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, edhe deri në ditët tona, shumica prej njerëzve, ndoshta ka edhe sot, por shumica prej grupeve të njerëzve, shoqërive të njerëzve, janë sprovu me skame. Po ne e kemi të kundërt, më duket. Ne sprovohena me pasuri, me bollëk. Edhe kjo është sprovë. Çdo gjë në këtë jetë është sprovë. Si thot Allah i Gjellëshanuhu në një ajet tjetër, Bismillahirrahmanirrahim, të barek alladhi bijedihi l-mulku, wa hua ala kulli shejin qadir, ajeti dhe thot, alladhi khalaqa l-mauta wal hajata li jebeluakum e jukum ahsenu amela. Më thanë, gjdo gjana është në këtë jetë sprovë, edhe gjana e mirë, edhe gjana e keqë, është sprovë. Më varet ne si do ta trajtojmë atë sprovën. Edhe sprova e mirë kërkon trajtim, edhe sprova e keqe kërkon trajtim. Pra,
pra muslimani duhet, besimtari i vërtet mund të përfitoje nga të dyjet, nga edhe pozitivja edhe negativja. Për ata, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Pse ka kriju Allah جل شانه vdekjen edhe jetën. الذي خلق الموت والحياة. Disa predjetarve në këtë ajet thot Allahi i lartë madhruar është ai që ka kriju vdekjen edhe jetën. Shumica prej neve dim jetën përpara pastaj vdekjen. Apo jetojmë pastaj vdesim, po e harojmë se para se të jetojmë, s'kemi kanë kur gjo. Nëse s'kemi kanë kur gjo, atëhere është ajo në rangun e vdekjes. Pra, edhe për para. Disa dietarë kanë thanë, ajo është njeriu, edhe nëse kryohet në mitrë, në barkun e nanës, kryohet, po mund mos e shofe jetën, mund mos dale një jetë. Për ata, edhe e kanë spjeguar disa dietar, komentatorë se edhe kjo është mund të jetë do të thënë qëllimi për Allahu xhaleshanuhu. Allahu xhaleshanuhu Kur'anin e ka çu kode. Ne të nxjerrim mësime atë. Njerëzit e veçantë, njerëzit dietar, janë që i nxjerrin mësimet, po kode janë për atë wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Se kemi kriju, dhe më thënë, këto di grupe në gjinët dhe njërzit, vetëm të njohin dhe të më adhrojnë më. Këto shpjegime ka të lojlojshme, po janë shumë të thjeshta shpjegimet këto. Jeta e muslimanit nëse e marëm, disa hadithet për nga merit sallallahu aleyhi ve sellem, ne i të regojnë se jeta e muslimanit gjdo sekund, gjdo minut, gjdo lëvizje është ibadet. Nuk është adhurim vetëm të falish namazin. Namazin është prej adhurimeve parsore, më dëndë. Po, gjdo lëvizje, gjdo moment, derisa edhe gjumi, është në jetën e muslimanit është adhurim. Por neve na mëson kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ki ajeti Kuranit na zbërthen pak ajetin më përpara që e tham thuja Muhammed e urdhënon Allah جل شانه أرضنان محمد صلى الله عليه وسلم ثوي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين ثوي أو محمد إذا نمازيم إذا جدا أذوريم تيتر إذا إيتا إذا فديك يا يان برهيرت الله جل شانه كريت ينادر إبرمندم جومين نسي أنشت جومي برشامبو. Nëse është të gjumi me njetë që njeriu të mare, të forcohat, shembol, më thënë, vetëm një shembol ka edhe, për zona tjera, po nëse e shef orën se ka shku, më thënë, 9, 10, nëse mërin 11, për shembol, nëse mërin 11, atëhere, kush i rezikohat? I rezikohat falja sabahut. Nëse njeriu më thënë, e shef orën dhe thotë, une, nëse e vazhdoj ma tepër, më shkojnë gjumë, të rinë kafe, ose të rinë dikun tjetër, ose të rinë, më thënë, me gjënë, që nuk më bënd dobimu, atëhere, ka rezik që mund të metë të mgelet sabahu pa falë. Edhe që e gjumi, do i kuhet, adhurim. A nuk spjegohet ka që thjesht, a nuk del ka që thjesht që, për shumë, edhe jeta ime, edhe vdekja janë për hirë të Allahu xhaleshanuhu. Po më një hadith tjetër thot përveç tjerave edhe atë kafshatën e bukës kur e çon burri në gojë të gruas e ka sadaka. Sadaka çfarë është? Sadaka do të thot term fetar që ti fiton sevape. Po sevape fiton edhe ai që shkon e punon arën për shembull, edhe ai që shkon e hap atë zyrën e vetë, më thëmë për gjë, ose dyqanin e vetë, nëse i banë, më thëmë, i qonë vend adhurimet direkte,
edhe punët tjera i bëhen adhurime indirekte, quhen adhurime indirekte. Po nëse s'bëhen, më thanë, ato adhurimet direkte, që janë namazi, zekati, haxhi, edhe këto, më thanë që neve mendojmë se vetëm ato janë për ta, më thanë, për ta knaq Allahun xhaleshanuhu edhe të shkruhen sevape si adhurime, si ibadete. Nëse janë vetëm ato, atëherë neve, më thanë, shumë pak s'kemi gjëna tjera, më thanë, krejt shkojnë. Nëse nuk bëhen, shkojnë huq. Nëse nuk bëhen adhurimet, dikush i mund të bëjë pyetjen, për shembull, nëse se fal namazin edhe ama në jetën e përditshme është shumë aktiv. Allah xhaleshanuhu është, ka drejtsinë absolute. Nuk i bën askujt pa drejtësi. Asnjëherë, do të thonë, edhe një prej emrave të bukur të atij është Adil, El-Adl. Do të thonë drejtsinë ka absolute. Por ata çfarë bën? Ne në termin në termin fetar, thona, nëse nuk i bën ibadetet direkte, që janë adhurime direkte ndaj Allahu Gjellëshanuhu, urdhënët e Allahu Gjellëshanuhu, këto tjera të jesën lodhje. Ama kude e qëmë ata që Allahu Gjellëshanuhu ishte drejtësia ati ishte absolut, i drejti absolut, s'ka mundësi, dhe më thënë, dikushi, më thënë, tjetë ma perfekt në drejtsinë edhe në çdo atribut, në çdo sifat tjetër. Atëherë aty ja jep çaj shpërblimin, çaj sevapin ja jep në dynjë. Në marr ata. Për ato edhe ne sot bota islame, po sidomos vendi jon, kur bëhet fjalë për vendin ton, lakmohen edhe jetë meraki të ato jo muslimanët, pse kanë shkuar përpara, apo? Kjo është e prej drejtësisë, Allahu xhaleshanuhu, se atij punëtorit ja jape. Ja jep në këtë botë dhe mjaftohet. Pse ne mos i marrim, për shembull, edhe nëse e bëjmë ato adhurimet, nëse jemi në urdhnat e Allahu xhaleshanuhu dhe në ndalesat e atij të përpiqet, edhe të bëhena edhe për këtë botë, edhe për botën tjetër. Masandaj dikush, shumica prej njerëzve, jo që nuk e din, po neglijenca e mos mendimit, e mos hulumtimit, na ka bëha që neve të jemi, më thënë, dembela. Ne ka bëha neve që të jemi një. Mëra pra, fundje e fundit, unë e mendoj, para prakisht se sot, për shembull, si thash për këto me gjliset janë pa tjetër të dobishme. Ama, kemi ne sot probleme që si kanë pas babalarët edhe gjyshrit tonë. Sot, ndash në fe, ndash në çdo fush tjetër, s'kemi problem, në më thanë, nuk e kemi problemin e mosdijes. Ne sot e kemi problemin e inatit, ne problemin e kemi, më thanë, praktikës. Ne nësën formojmë harmoni në mosdijes dhe praktikës. Kjo në kalon neve në basë. Qoftë në normat fetare, qoftë në normat e jetës së përditshme. Pse ne të lakmohana, për shembull, unë e përmendi shpesh, pse të lakmohana ne të jo muslimanët për punën, i bie fjala për punën e pastërtisë. Shkojmë në perëndim edhe kur vjen, jemi mbushë, dhe më thonë, edhe thona, çfarë thonë ne? O, zurin këtë situatë, ajo ishte Berlini kështu, Amsterdami kështu, pse s'on bëhën anë, pse s'on bëhën? Të paktën me prej atine, dhe më thënë, si shembul, ama ne, para se me e marë, ato e kanë marë, që qatë regullën që e kanë atje, për pastërti, nësë është për pastërti, a nuk kemi në pastërti në islama, një hadith, qëfar thot e hadithi? El imanu bidun wa sab'una shu'ba ose bidun wa sittuna shu'ba, me një rivajet, me një transmitim tjetër. Këto e kemi marrë që 1400 e sa vjet neve, më thanë, shpesh e ndëgjojmë në për xhamia ata. Çfarë thotë?
Imani ndahet, ka pjesë, shumë pjesë ka. Nuk është vetëm fjala, e më e nalta është fjala La ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah. Më e fundit është thët El imatatul edha anit tariq. Më e fundit është e 79 mund tjese, më dhe nëse është 60 e sa ose 70 e sa. E 79 nëse e marëm atë maksimalen, më dhe. E 79 pjesa e besimit është ta hekësh një ple prej udhe, një penges, një gjandë, më thonë, prej rrugë, mos i pengoje atine, në kalimtarve, rabve, këmbësorve, vetëm, kjo është e fundit. Ne nëse se bëjmë të fundit, nëse ngelim klasë në të fundit, atëherë, të ato qirat, pra, pse ta mësojmë ne prej atine atje? Pse të lakmohan e ta ato, ne kure kemi për para? Para atine, 14 shekuj, 15 shekuj për para, ne e kemi norm fetaren, edhe jo norm fetare që është për atine degzore. Parimore është, pjesë e imanit, pjesë e imanit është, pse atëherë ne të bëjmë? Para të thash pak para, ne sot nuk kemi problem diturije, në anën e fejës. Tash, bisedojmë për normat fetare. S'kemi problem për normat fetare. Ndoshta babalarët tonë ose gjyshrit tonë s'kan pas, më thënë, e kanë bërë pyetjen kur e kanë marrë vesh nëse çfar, më thënë, atë dispozitën fetare në atë pyetje, në atë çështje që i ka interesuar dhe kur e ka marrë vesh më një herë ka hyrë praktik, e ka praktikuar. E dini ku e ka zënafillën kjo praktika? Ajo, kjo praktik, më thënë, kjo praktik e ka zënafillën të prej të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të gjenerata e parë. Të ato gjeneratat që quhen gjenerata të arta, e para, e dyta, e treta, të gjenerata e parë ka. Një prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na tregon neve, thënë, kur zbrit të Kur'ani, kur zbrit të Kur'ani, nga njëherë kam zbrit një ajet, nga njëherë një surën, nga njëherë ma shumë, nga njëherë ma pak, edhe nam lidheshin, neve të. Nam lidheshin ajetet. Edhe qëfar bëjshim, thët, nëse kishte më të apër se sa 10 ajete, thët, për të mësu përmendësh, ishte fjala, nuk i mësueshim përmendësh përmbi 10 ajete, deri sa ti praktikojmë që ato që i kemi të mësoma. Do me thanë, shefshara, për ato problemit e ne nuk është e mosdija, mund të kese që është që nuk dihen, ajo nuk e mohojmë ata, por problemit e ne është mosdashja, jo mosdija, po mosdashja, e kundër ta që e kanë pas problemin babalarët tonë. Sa ligjerata mund, çdo njoni për neve, sot të ngjojë brenda 24 orëve, lene ligjerata, sa hitbe mund të ngjojë, babalarët tonë s'kan pas shansin të ngjojnë vetëm një gjuma, një hitbe, një avët, sot sa mund edhe 24, më thënë, ose ma tepër, se hitbe të janë më të shkurtë, nëse bëhat përmbi 6-7 minuta, më njëherë zanë gjemati livizin, thëtë hajde hoxhë se u bëhat tepër. Pra, ne problemin sot nuk e kemi të mosdija, duhet t'i bjena vitit pak mbas, se kemi të mosdija, po duhet të përveshmi e krave edhe e kamve. Ata që se drejton Kurani, ka një fjalë që ka thonë, së më kujtoha ato, kush e ka thonë, ato që se, ndoshta Omeri radiallahu anhu, kolegët mund të më ndihmojnë këta, ato që se udhëzon Kurani, ata e udhëzon ligji, dajaki do me thë. Për ata, neve muslimanve nuk duhet të presëm dajakin se ne e kemi, më thëmë, për para. Kreti kemi për para edhe e kemi të gachme. Këto fjale që i bëjmë, ato që i këm e thonë ato ligjerusit ma për para, alimat për para e kanë thonë, ato që
ja qëllova në këtë nasihatin, në këtë ligjëratën, atë që e qëllova është prej Allahu Gjellëshanuhu, atë që gabova është prej vetes time. Po ne mundohana këto, mos folim, nuk janë fjalet tona, ne mundohana që atë që e kemi mësu të jau përcjellim juve. Për atë, këto neve na mungon neve seriositeti. Nuk, jo mos dhja, serioziteti në atë që e dim. A ka dikushi për neve që nuk e din në rëndësin e namazit? Në rëndësin e namazit e dim, krejt edhe ndoshta ligjirusit, hoxëllarët, ndash në hitbe, ndash në qërësi, kur folin për namazin, ndoshta bëhen monotona. Ndoshta bëhen monotona, ama pse bëhen monotona? Bëhen monotona se kur ta shohësh për shembull, unë flasë, edhe jam në detyr, i ri i quhëm në detyr, hala se këm bush vjetin në detyr. Banë një matematika neve në kalzon shumë gjana, thjeshta, pse të shkojmë edhe të filozofojmë? Ska nevoj të him më tepër të filozofojmë. 300 deri 350 shpej ka reqica e madhe, xhamia e epërme, xhamia e epërme 300-350 shpej. Numëronë. Sa gjemat ka, bile thot dikush, a, hoxë sot bajgjik ishte, janë bush afër disafe, apo? Edhe rralë, dhe më thonë, në kohët normale, mbushen disafe. Po 350 shpej, hiqi gurbet qitë, nuk e di qëfar, sa shpej janë, dhe më thonë, në gurbete, nuk e di qëfar, 350 shpej, edhe mere një safë, që sa kjo gjamija, është, a i merë 20 veta, si merë 20 veta, si kom numëro une, po 20 veta, thuj 30 veta, 30 veta, 300 shpi, thuj 300 shpi, lene 350, sa i bije e përqindja, sa i vë proporcionalja, du me thonë, a i që ka matematikën, ndoshte, asë 1% nuk bije, ma pak si 0.1%, se di si, du me thonë, të bëj matematikën, për ata, neve nuk kemi problemin, nuk kemi problemin e mosdijes, po kemi problemin e praktikës. Nesën formojmë harmonin mes dijes tonë dhe praktikës. Për ata, e kjo, dhe me thanë, këta e kemi në problem. Për ata, nuk du, dhe me thanë, të rastësi, dhe me thanë, ke, ajo, ligjerata që ishte dhe me thënë qëllimi i krijimit, pse Allah Gjellëshanuhu në ka kriju, në ka kriju neve që ta njofim ata, ta fitojmë ahiretin. Rastësi dhe me thënë nuk ka në islam rastësi. Në fen hinore të Allah Gjellëshanuhu s'ka rastësi. Bile, ki termi i rastësis nduke se është shkri, inshallah është shkri me shkrirjen atin e komunistëve, materialistëve që kanë kanë ato idet, dhe më thënë që i kanë pas materialiste, inshallah është shkri ki termi nuk ka ashtu, po me gjitha ta nën praktik, edhe pse është shkri formalisht, po në praktik nuk shkrihet, duhet të shkrim ne në vetën tonë ata. Pse jemi kriju? Më thënë qëllimi i krijimi çfarë është? Shumë ka, si thash, më thënë, mahnitje, shumë ka elemente, mjetet, kretë që i kemi, që në rethojnë neve, rethe për qarkë, qëfa është, më thënë, sot, që të në devijojnë prej kuptimit, qëllimit, krijimit. Shumica prej neve nuk e ka dertin sa a do fitohet ahireti, a do fitohet gjenneti, po sa dhe më thënë, sa pasuri dhe grumbulloj, qofshin të tunshme, qofshin të patunshme. Sa, kjo është e qëllimi. Ne e kemi vlerat jenë bo antivlerat. Dhe më thënë, e kanë humbë vendin vlerat të ne. Vlerat jenë bo antivlerat. Për shembol, neve, në vend që i ta kemi dertin më të madhë, se si ta fitojmë ahiretin, ne grumbullimin e pasurisë, si thash. Ta shimë, problemi është që duhet të kuptojmë drejt në një nocion, një term.
mjeti dhe qëllimi. Ne ja u kemi ndru vendet, qëllimit dhe mjetit. Raba, makina, vetura, çfarë është, dhe më thënë, qëllimi, ajo është një mjet. Çfarë është, dhe më thënë, ajo është mjet për të ta kriti i punën. Të shkosh në dyqan, të shkosh në të ara, të shkosh të, më thënë, të vendit, të shkosh në vizit. Apo, ajo është mjet. Ama ne e kemi haru ata në qëllimin, çfarë ka ki mjeti, ne ndalimi të mjeti, ne çfarë veturë do marë. Si do jetë modeli asaj? Do me thonë, u bo qëllim të marrë gjëto. Shpija është bo qëllim. Shpija është mjetë që të ditë mbroje, për, me thonë, prej këto gjonave naturale që janë, me thonë, krejt problemeve që i kje, do me thonë, ata duhet të mbroje, ne e kemi ba se qëfar shpija do të nërtojmë. Pra, ne qëllimi i krijimit, nëse e kuptojmë vetëm që këtë frazë të vogël, qëllimin, pse kemi ardhë, këta nuk ka shumë të filozofojmë dhe të laborojmë këta. Çfarë thot ajeti? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk e kam kriju këto di grupe, këto di lloje, xhinët dhe njerëzit vetëm të adhurojnë, të njohin dhe të më adhurojnë mua, ta fitojnë ahiretin, domethënë, për këtë i kam kriju. Ne mundohana të ndalemi këto, të ndalemi këto dhe ta bëjmë që ta amshosh me këtë botë. A është në mundësin tonë, a është në dorën tonë, nëse nuk është në dorën tonë, atëherë duhet shkundenimi pak edhe ta kuptojmë kush është mjeti dhe kush është qëllimi. Mos i ngatrojmë vendin e mjetit dhe qëllimit. Ma tepër, mendoj se është, më thënë, gjatë bëhat dhe kjo ishte mjaft. Unë s'kom kallzu ligjërat derës, po mendoj se vetëm direktivat se si njeri duhet, do më thënë, ta gjenjë rrugën. Mbas këti derësi duhet pak pi vetës filloj të shkundemi pak, a jemi drejt në këto veprime tona, a jo. Elus Allah në gjëllëshanu hu t'ju shpërbleje për durimin juve, të në bëje prej atinit që ta kuptojnë të vërtetën edhe ta ndjekin ata, t'i kuptojnë mesajet qjelore, ta kuptojnë Kur'anin edhe ta ndjekin Kur'anin. Elus Allah në gjëllëshanu hu që ma në fund ta meritojmë daljen për kësaj bote me fjalën la ilaha illallah, praktikisht, jo vetëm, më thënë teorikisht, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, e kulu kauli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, fastaghfiruhu, innahu huwa al-ghafurur rahim, wa akhiru da'wana, enilhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha. Falenderojmë Hoxhën të nderuar për këtë fjalë të bukura, duke lutë Allahun Xhëleshanu që dhe ki tubimi janë son tikton shumë, Allahu Xhëleshanu ta regjistroj prej adhurimeve ndaj ti dhe për ta fituar kënaqësinë Allahu Xhëleshanu. Para se të përfundojmë, do të lutim me zinin tonë të nderuar këtë efendin që të na freskojë me një ilahi. Zoti jonë i madrishëm gjithasë Zoti onje i madrishëm gjitha se ndëke kriju tanë të mirat na i kembushur të me Tante mirat na i kembushur të met njohte me të besu
Zat-i kütü zebe saru gısti masyular gar Parveşti çeter muka La ilahe illallah Parveşti çeter muka La ilahe Zati da şurtu tutmadıray Ben amastı azuray Diyen ya çeter muka La ilahe illallah Diyen ya çeter muka La ilahe illallah Ne sevlat iş patimdan Yet osi musliman Dan cennetin parma pa La ilahe illallah Dan cennetin parma pa La ilahe illallah Për fund, shpritëzoj rastin që edhe njerë të falenderoj ligjërusin, shoqërusin, imamin posaçërisht këshillin e xhamis që na krijoi kushtet që sonte jemi këtu bashkërisht e posaçërisht juve, xhamat që ndat nga koha juaj e shenjtë duke lutë Allahun xhëleshanuhu që çdo minutë që kemi kalu këtu bashkë Në shpërblej me shpërblimet më të mira që gjenden tek madhëria e tij. Takimi jonë i radhës është javën e ardhshme në xhamin e Pashës. Deri atëherë qofshin në mbrojtjen e Allahut xhëleshanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.